Kjo është shumë i dashur, është shumë i butë, shumë i afërt është me njerëz. Kole këtë e kom, pik dëbë. Për shemën, muj me vrejt, një shqecim më të vogrin që e ko, une e di. Dashurin për kafsh e ka pasur gjithmon. Bashkim i Sufi si fëmi i kishte shumë për qejfi kuajt. Po si fëmi nuk e din edhe që është frika, shash, nuk kemi pas friki, kemi hybë dhe të thët me shalë, pa shalë, me qësh nuk ka dhonë mundësia. Edhe ka daldale dhe të thët i kemi arrit, mirë po edhe dashnia bënë se ka njëri për shumë që si musta dush, nuk mund është me arrit kur me jek frikën, si musta dush shkallin si. Dikur ata ishim prezent në pothuajsit gjdo familje, mirë po nuk është njëjt edhe sotë. Po, jënë bë kushtet, jemi ndalë dhe ma të uradoj, kemi hjek dhe të të kallin, se këtë nërë konë kallin ma shumë për nevoja u konë, për abeden, të një ka ndalë këtë mjetet, jo kjerë, jo traktori, jo të ashtë më the, edhe kallin e kemi lonë mas dore pak, mirë po që dash apet pak, ju ka këthyë vlera, u bo lëks. Elizari është një prej kuajve kampion për të cilin kujdeset 53 vjeçari nga Kamenica. Në gjithëherë thëmë kur ta mojsh, moja që shiko hija, përdi një ose një kolli, ose një qenë, ose një mocë, ose një mëse mojve që hajtë dhe, mirë po e do një përkujdesje kërë gjithë mëllë. E ndjen kolli frikën, po është me keqa që nëse i hypë për shemëllë, ti ke frikë edhe këtë të në kohën rrini stresumë, tu e këshyre dhe kjo, pe qka pëfrigosh ti, mi amofë dhe kime ikë, se kjo nuk e din që pëfrigosh pe i kallit për shumë. Kjo është shumë i dashur, është shumë i butë, shumë i afërt është me njerës. Aden, është gjenje që dash me lëshu me shku, ki vjen mas meje, jo si hamëshor për shumë, që ka hamëshor të së në bon punë, dohet me majtë. Kjo, e pen, dash ti në ndërkuaj, në ku dush është shumë i qitë, shumë. Mirë po fuqi ka sa dush, tash me lëshu me ngonë se dikur shë me nënë që është e i butë dhe kjo ka fuqi sa dush, mirë po është veshë shumë inteligenta. I Sufi, kalin për të cilin kujdeset tash e sa ko e ka pik të dobet, madje e mërzitet shumë kura i sëmuret. Ashtë pak maj përgdhejlen se ti është. Si do mos nga ona jeme, unë e këto e kom pik dobet. Është që ajo puna për shamull që edhe këm në dëna, pa e din, është në qëka ti thëmë gjendje veç me full nuk din. A din, thjesht me hinja aty, hiq mësë mja vënu e frenin asë kërpeshin, asë qëka dush, mëj mja pastru kom, mëj mja me krih, me do të thëtë hiq pa e lidha, pa e din. Se zakonisht i lidhin kuajte për me i krih, me i flu këta ato, këto, mund është hiq pa e. Valla jashtë mose. Ma shumë se për veti për shumë, se vetëm hajtë mërë se e kaloja, për këto kënë nuk din me të tregu që a ka, a në fakt e lypë ndihmën pej teje, është në gjendje me une për shumë, muj me vrejt, një shqecim më të voglin që e ka, une e di. Munët a i legeni, i ujtë me ju prish, edhe si t'hinë, shtonë, do të thëtë kjo e ka tjetër reagim, ka që hej, diçka, shpesh të me, diçka që kësë është mirë ka, kur të shkoj shi a gjonë, dhe të të nejë problem, se kuajt di me të, thjesht me komunikua me. Ndryshe, ka shumë turist që vinë të vizitojnë Elizarin. Veç dikush që u konë, se kush vjen për herë të parë, gjithë herë ka me pytë, ku është Elizari, ku është kampioni, dhe të të vinë, me gjithë se na kemë edhe tjerë, ndoshta dhe matë shtrajtë, se Elizari janë e matë, mirë po kjo konë kampion, i ka dollë zoni, edhe pëthëm që ka një karakter shumë, shumë, shumë mirë, shumë butë.